Drejtori i Administratës Tatimore të Kosovës Ilir Murteza i tha se në vitin 2019 trajtimi i borxheve ka ndikuar që të inkasohen 108.1 milion euro, ndërsa borxhet ndaj këtij institucioni financiar janë edhe 354.3 milion euro. Të hyrat vjetore të këtij institucioni nga tatimet ishin 504.5 milion euro. Kjo shifër do të ishte shumë e lartë, po qëse nuk do të ishin disa faktor ndikues të cilat kanë qenë jashtë kompetencat e institucionit ATK-s, si që është mos ekzekutimi i investime kapitale në vlerë mbi 300 milion euro, që nëse i përkthejmë në bazë tatimore, rezulton që do ishte dashur të i kemi rreth 20 milion euro të hyra më tepër. Drejtori Murteza i garantoi se administrata tatimore e Kosovës ka shtrirje të plot në tërë territorin e Kosovës, përfshir edhe veriun e Mitrovicës për ushtrimin e aktivitetit në përputhje me objektivat e përcaktuara. Sikurse edhe në për enklavat tjera, sërbë, në mashen në brendit e Kosovës, po edhe në pjesën veriore, zyrtarë tatimore vazhdojnë të ushtrojnë autoritetin e tyre në përputhje me objektivat e së detyrat të përcaktuara nga plani vjetori i punës. Dhe bizneset cilat të afarojnë në pjesën veriore janë pjesë sistemit tatimor dhe vazhdojnë të paguajnë detyrimet tatimore. Zëvendës Ministri në detyri financave Fatmir Gashi tha se është i kënaqur me të arriturat e administratës tatimore në vitin 2019. Shtoj se fal kësaj pune ka arritur të ullet borgji publik, ndërsa shtoj se nuk do të ketë më legjë për faljen e borgjeve e as tatimit të vlerës së shtuar. Ka arrit që në vitin 2019 të mledh, une po flasë edhe tatim edhe kontribute, rreth 700 milion euro, 504 milion euro tatime të mërëndshme dhe 190 milion euro diku parafërsisht kontribute që është një rezultat i shkelqyshëm, muj me thonë lirisht, i kësaj administratë tatimore. Plani afatmesëm i reformës 2019-2021 i administratës tatimore të Kosovës është luftimi i evazionit fiskal në sektorin e ndërtimtarisë, identifikimi i bizneseve ndërtimore që nuk përmbushin obligimet tatimore dhe kontrolli përgjithshëm në sektorin e ndërtimtarisë.